kërkesëve riudhëm pas edhe drejt Penjanit, por për atë se çfarë mund të diskutohet mes dy liderëve, Vladimir Putin dhe Kim Jong-un. Për këtë do ndajmë sot një bisedë më në detaje se pse është kaq shqetësuese kjo aleancë dhe cili është shqetësimi më i madh në lidhje edhe me fuqizimin nuklear të Penjanit, me Redion Qiriazin, ekspert për çështjet e sigurisë. Mirë se vjen kënaqësi që jemi ne. Mirë se gjeta, faleminderit. Zot Qiriazi, është shqetësuese së pari sepse Amerika flet me shumë shqetësim për këtë aleancë që nuk është diçka e re në fakt. Mendoj se është shqetësuese edhe për momentin se në cilin ka ndodhur ky takim. Putin bën një vizitë pas 24 vitesh në Korenë e Veriut, ndonë se Kim Jong-un vetë bërë një vizitë në Moskë një vit më përpara, por që përëndimi këtë situashe e anashkaloj duke menduar që ishte thjesht një nga to takimet për të treguar përpara ndërkombëtarëve mbështetjen që mund të kenë në kushtet kur Rusia ka qenë totalisht e izoluar nga bota perëndimore apo nga shumë vende tjera të botës. Në ditët e sotme ne po shikojmë që në fakt këto takime, madje edhe vizita e fundit janë përkthyer në mbështetje konkrete, qoftë strategjike për Korenë e Veriut, por qoftë edhe mbështetje operacionale dhe taktike për Rusinë. Korea e Veriut sigurisht ka disa vite tashmë që ka konsoliduar arsenalin e saj bërthamor, mendoj që të ketë rreth 15 deri në 20 koka bërthamore. Mirë po, i mungon teknologjia që t'i administroj ato për shembull nga nëndecet, pra që t'ket aftësinë e hedhjes tyre nga nëndecet, apo edhe në shndrimin e asaj që quhet armë bërthamore taktike, të cilat deri më sot vetëm Rusia, Kina dhe Amerika i zotrojnë, pjesët e tjera janë thjesht armë bërthamore të shkatrimit të masë.